Kanjonin Holtës, një nga bukuritë natyrore të Gramshit, vijon të jetë pika më e frekuentuar e zonës. Edhe në këto ditë të nxehta janë të shumë turistët vendas apo të huaj, që zgjidhin të kalojnë disa orë mes maleve dhe ujit të akull që ofron ky kanjon. Czech Republic. Vi nga Republika Çeke, është hera e parë që vi, këtu është shumë bukur. Më pëlqen shumë Shqipëria në tërsi, por edhe kanjoni Holtës. Jemi duke eksploruar disa fshatra në vendin tuaj, një ndër to është edhe Gramshi. Shqipëria ka vende fantastike që ja vlen ti vizitosh. Kanjoni ka një gjatësi rreth 3 km. Vizitorët befasohen dhe mahniten me ngjyrën karakteristike të ujit, shpatat e pisura, 100 deri 150 metra, flora dhe fauna që shtrihen përreth. Lumi vënde-vënde arrin thellësinë deri në 3 metra. Të veçantë kanjonin e bëjnë dhe burimet e shumta termale me ngjyrë të kaltër. Maminasi. Po, çu erdhëm në ekskursion, jemi e 15 gra, na pëlqen. Shoftojmë. Edhe erdhëm tu ke kanionet e në pëlqen. Herë para, shumë i mirë, shumë bukur. Vinë nga Durrës. Na pëlqeu të të frekuentojmë vendin tonë, herë para. Shumë. Shumë bukur, na ka hapë një shpirt, shumë ajri pastër. Patjetër. Sikur nesër më thonë, nesër vitë. Holta, ajri pastër, natyra, si më zhikë të kje natyra, shumë një. Ska rëzik shmëri, në shqiptarët jemi trima, s'kemi shuri. Në bukë s'ka. Natyra, ujti, freskia. Shpellat e shumë të karakteristike. Në të dy anë të këtyre shpateve mbuluar edhe me zona pyjore, me drujnë pishe, panje e bredhi, e bëjnë akoma më atraktiv këtë kanion. Ajo çfarë natyra servir në këtë zonë, i mrekullon vizitorët, por një herazi, ata janë të mendimit se ka nevojë për më shumë infrastrukturë. Gramshi është konsideruar vitet e fundit si një nga befasitë turistike në mbar vendin, për shkak të kanioneve, shpellave, ujvarave, liçeneve dhe pyjeve.